Territori shqiptar për datën 2 korrik do të ndikohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme me mot të kthjellët në pjesën më të madhe të vendit, ndërsa në relievet malore në lindje dhe juglindje do të shfaqen vranësira kalimtare dhe rreshje të izoluara pasdite. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 14 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale pritet të ngjitet deri në 32 gradë Celsius në zonat e ulta perëndimore. Era do të fryejë lehtë deri mesatare nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 3 deri në 7 metër për sekond, ndërsa në Bregdet era her pas here do të jetë më intensive deri në 9 metër për sekond. Deti parashikohet me dallgëzim të ulët nga 2 deri në 3 ballë. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër 15 deri në 31 gradë Celsius. Kukës 14 deri në 29 gradë. Peshkopi 13 deri në 27 gradë Celsius. Tiranë 17 deri në 32 gradë. Durrës 18 deri në 30 gradë. Kavaj 17 deri në 30 gradë. Elbasan 16 deri në 32 gradë Celsius. Berat 16 deri në 33 gradë. Korç 13 deri në 26 gradë. Vlorë 19 deri në 29 gradë Celsius. Gjirokastër 18 deri në 32 gradë. Sarandë 19 deri në 30 gradë Celsius.